Jemi me Delinda Muçollari, një ekspert e kroqera, është në studio për të folur pak më tepër për pushimet që kaloj në kroqera, edhe më tepër. Mirë se erdhe. Mirë se vjej, Sara, kam kënaqësi që ta takoj për herë të parë, se Ermali, pa tjetër kënaqësi Ermal, po jemi parë shumë herë. Mirë se erdhe. Faleminderit. Nuk di nëse duhet të komplimentoj për nismën tënde që nga një njeri që ulltonte, punonte, ka marrë një investim personal, do të uroj për një libër që ke sjellë për lexuesit. Unë do ta nisja nga pamja, njëherë se shumë e bukur, pastaj të tjerë. Faleminderit. Pak atë në peko, pe qyteti, ajo gjithë të gjë, kështu që elegancën. Kroqera para disa viteve kur diskutonin bashkë edhe kur ti nisesh, dukesh kështu si një gjë e pa njohur në Shqipëri, jo po nuk e di Ermacin do të shkojë. Me shumë shpenzime. Mos që punësohe, se ne do të fokusohemi pak më shumë tek punësimi se sa tek argëtimi, apo? No, okay. Unë kam shumë në studiot e Init, kur thoja që unë nuk do i ndajmë, dhe 2 vjetë është e sigur që do jem aty, po ndodhi që pas një muaj, unë vendosa ta lija punër kroqer, po të merresha me të njëjtën gjë, por nga Toka, nga Tirana, për të ndihmuar shqiptarët, ata që duan të pushojnë në kroqera, ta bëjnë këtë gjë, pra me kompani të ndryshme në gjithë botën. Kjo është ajo që po bëj. Është edhe libri, që faleminderit që e përmendë Ermal, që kam botuar me poezi, shkrime, kujtime nga udhëtimet e mia në ato 3 vite aventuara. Ka qenë udhëtime, ti teksa punoje edhe kishe mendjen të kishe kështu frymëzime për apo ke shkruar pasi ke punuar se experience? Jo, gjatë viteve, kryesisht le të themi 70-80% e poezive që janë gjatë atyre 3 viteve. Sepse muzat janë ato qytetet, apo njerëzit, gjitha ndodhit që ndodhin aty, që është një jetë shumë intensive dhe normalisht të ngjallë shumë. Nëse do të aratisesh, nuk e marrë vendimi personal të ulltosh apo jo, shko tek Delinda në Instagram. Çfarë mendesh ke shkuar, disa që mund të na përmendësh? Ato më të bukurat janë të Karaibeve, Bahamas, apo Jamaica, Puerto Rico, apo Kolumbi, Meksik, po edhe Europa e Veriut, që është një eksperiencë që duhet aprovoj çdo kush të paktën njëherë në jetë, fjordet norvegjeze. Okay. Dhe ka një gjë që atë peisazhin që kanë fjordet vetëm me kroqer mund ta shohësh, sepse ti je në katin e 18 anijes. Në një lartësi e shumë komod, nuk je në helikopter ku ke frikë, dhe në atë lundrimin e qetë shohin gjithë fjordet dal nga dal, lindjen e diellit. Po njerëzit që kanë frikë jo në azdeti, jo këto turbulencat. Unë para, në kroqera nuk kanë vend, nuk kanë vend. Nuk ndjen pothuajse asnjë gjë. Unë në 3 vite vetëm një herë më ka azdeti dhe jam një person që më zë makina, imagjinoni. Jam shumë e ndjeshme. Sepse janë ato stabilizatorët e kroqereve të anijeve që janë me vërtet për turistë. Kush shkon atje shkon për të pushuar, për të shqetësuar dhe jo vetëm për të transportuar diku. Unë jam kurioze për diçka tjetër, duke qenë se kalojnë ditë aty ndonjëherë dhe javë në kroqera njerëzit, a ka ekspert le të themi që nëse dikush e përjeton keq atë eksperiencë ose fillon e ka paniku apo frika siç do më zinte mua për shembull. Ka njerëz që mund të qetësojnë ekspert të kësaj pushe për shembull? Është gjithë stafi që është okay. I trajnuar. Unë vetë, kur kam shkuar për herë të parë si staf, kam bërë një muaj trajnim për të ndihmuar pushuesit në raste të tilla. Po, sepse varet si e përjeton. Në anën psikologjike më tepër, po edhe në raste emergjente. Vinin oficer shumë të specializuar që na trajnonin, që në çdo rast paniku e tjerë të ishim të përgatitur. Këto frymarrje, gjërat e distinti. Një zjarr fikse, profesionale, profesioniste janë tani. Ka qenë momenti më i sikletshëm që ti ke kaluar në një kroqer? Paniku jo, po nuk e di, diçka që thua, si ka mundësi që ndodhi, por të ndodhi? Muajt e 6 apo të 7 të punës bëhen të lodhshëm. Dhe ndoshta çdo ditë zgjohesha me idenë që sot është dita e fundit, nesër do marr valixhen dhe do iki. Po ndodhte që atë ditë kisha një surprizë nga kolegët apo një gjë që zbukuronte gjithë eksperiencën. Një shenjë që s'duhet ikësh. Ja, tamam, një shenjë që më mbante aty vazhdimisht. Shikohet me skepticizëm në mes të detit, larg familjarëve, këto janë të vendime personale, se sa emotivi je dhe se sa guxim ke të ecësh përpara. Është vërtet që janë pagesa të mira, më të mutuash disa nga kategoritë e punëve që ofrohen për të rinë dhe që do të ishte një kapje momenti që do të na vlente. Po që se fat ke si shumë njerëz duan të ikin nga ky vend apo të punojnë jashtë.
dhe ka shumë që më pyesin çdo ditë ende. Për nacionalitete të ndryshme ka profile të ndryshme pune. Për shembull shqiptarët njihen si kamarierë shumë të mirë. Okay. Kanë këtë etikë në shërbim dhe çuna dhe gocat shqiptare zakonisht në këtë fushë punojnë. Bareve po më thua. Bare restorante. Kanë në linjat e dyqaneve, siç kam punuar edhe unë në një argjendari, ku shërbejnë gjithashtu. Jam fotografët, një staf shumë i madh, 15-20 fotograf për anije, është recepcioni, është room service. Janë këto profilet e shërbimit, të customer service. Që nga aja, si duhet të aplikojmë për këtë punë, ose ku drejtohemi, nëse unë dua që të punoj në kroqera, ku duhet drejtohem dhe çfarë kriteresh duhet kem parasysh për të plotësuar atë? Pa përmendurim re, pa përmendurim reklamë, shqeto, por ka agjensi të licencuara, apo online është më i sigurt, online është më pa i sigurt, duhet kemi kujdes në aplikimet online? E para, ai që është interesuar duhet të di të flasë patjetër anglishten, po edhe italisht, gjermanisht, frëngjisht janë gjithmonë bonus. Por gjuhët e huaj janë primare edhe patjetër komunikimi. Të kesh eksperiencë në punën që do të bësh, si fotograf për shembull, patjetër që ti duhet të dish, ndoshta nuk është e nevojshme një certifikat, ama duhet të dish çfarë po bën me atë aparatin. Dhe e dyta, ku mund të aplikosh? Edhe online mund të aplikosh tek kompania vetë. Por jo të gjithë mund ta bëjnë, druhen nëse po aplikojnë mirë, ato që po thonë janë gjërat e duhura. Të shkuar shumë ty për këtë gjë, nisu nga eksperienca jote. Dhe treta që mund të më drejtojnë mua. Dhe mund t'i ndihmoj, patjetër. Më the, profesionet janë më shumë meshkuj, po ka dhe shumë zonjusha simpatike të mira se ty që shkojnë, është një miks mes gjinive, çfarë ke parë në të realitet të punës? Jam të rinj, 20-28 vjeç, kjo do ishte ajo grup mosha. Ka edhe patjetër më të mdhenj, ka edhe njerëz që mbajnë familjen me këtë punë, kanë fëmijë në shtëpi edhe ndërkohë punojnë, po kjo është ata që shkojnë një vit, dy vjet, tre eksperiencë, aventurë, shëtisin botën edhe bëjnë këto punët në këtë profil shërbimi në kroqera. Ti punosh gjithë vitin aty deli apo janë ultime sezonale? 6-7 mujore. 6-7 mujore, zakonisht në këto intervale kohore. Ka rregulla strikte besoj për stafin apo jo? Shumë rregulla. Se në qoftë se pushuesit bëjnë qef aty, ju stafi pastaj? Shumë rregulla. Jeni pak të kufizuar? Jo, lek duke a gjini, po. Ka shumë regula, sepse ti duhet të kesh e para, pa tjetër respekt për gjdo kënd që është mbi ty, ka një hierarki shumë të theksuar. Janë oficerët i pari, dytë, i tretë, është kapiteni, që gjithmonë duhet a salutosh kur kalon, po edhe regulat që ke orarit caktuar, apër të njëti kur punën të ndë, detyrime ekstra që ditë duhet bësh jashtë punën tënde, sepse aty je në shërbim të punonjësve e para. Pastaj në kohën tënde të lirë, unë kur dilja nga ania, nuk ju njof, jo kapiten, po do jetoj jetën time. Strehimi juaj ndodh aty, edhe ku keni mbaruar të orashin, apo ka vende hotele kur zbrisni në tokë, si funksionon pastaj çështja edhe e strehimi tuaj, nëse është do termi i akomodimit tuaj për çemi profesional. Ania është shtëpia e kujdo që punon. Ke një dhomë që e ndan me dikë, me një kolegun tënd edhe të cilin ti e zgjedh vetë apo është përcaktuar? Edhe mund ta zgjedhësh, edhe mund ta zgjedhësh, normalisht askush nuk të detyron të rish me dikë patjetër. Edhe ushqimi patjetër sigurohet aty. Gjithçka është e siguruar. Një bonus apo një gjë e mirë që e merrni vetëm ju staf që punoni aty. Ose një eksperiencë apo ku ta di unë. Po ja, për shembull, nuk njoh shumë njerëz që kanë shkuar, që kanë kaluar rrethin polar. Dhe unë e kam bërë. Kjo është një bonë, nuk këto gjëra i vlerësoj, se ato materialet patjetër kanë pasur shumë, po harrohen, e merr moment që zgjohesh edhe e fut në sertar. Në kod vështira ekonomike mund të themi del një mesatare ku variojnë pagesat sigurisht në varësi të profesionit. Ne këtu tregoni çmimet, çuçi mesatare. Po, nga variojnë. Ka problem. Te 1500, 2000, 2500 euro. Janë në këto profile. Kontrata të plotë. Data 5 në kokë. Nuk ka asnjë shqetësim për këtë. Ja, ja. Thjesht ti duhet të jesh patjetër rigoroz dhe ti respektosh gjitha ato çfarë të thuan edhe. Je shumë edhe shumë tolerant.
kushdo që punon atje duhet të ketë një çik më shumë tolerancë në jetën e përditshme, se atë person nuk mund ta shmangësh, do të kesh gjithmonë para vetes çdo ditë dhe do të përpiqesh me kultura të ndryshme, do kesh një indian apo një filipinas, do kesh një brazilian, me gjithë duhet të merresh vesh. Ti për çfarë jam kurioze unë? Nëse dikush nga stafi bën një gabim, le ta quajmë, apo thyen një rregull, jeni në mes të detit dhe dikush i thotë që është i pushuar. Çfarë bën ai përgjatë kohës që i ka mbetur pastaj? Do flej, dhe në mëngjes do dalloj. Valizën e parë në tokë. Në zbritjen e parë, okay, interesant. Kjo është shumë. Nëse ti thyen qoftë edhe një nga rregullat, nuk ka tolerim, vërtet. Ne themi gjermanët, janë shumë të ftohtë. Italianët, nuk i bushon goja. A ndryshojnë këta njerëz në det, si janë klientët, ata më të veçantët, ata që ty të kanë lodhur më shumë, që ke thënë? Qëndrojnë ato, që thua ti. Italianët, brazilianët, që janë shumë të zhurmshëm, i ke gjithmonë duke kënduar diku, duke kërcyer, duke pirë në një cep. Dhe gjermanët, që shohin punën e tyre, të dua, miru pafshim edhe e ke kryer punën me ata. Francezët, pekanjollët, duhet të di shumë mirë ato telat e veta. Shqiptarët, janë bërë shqiptarë që janë përpushime, jo punëtorë? Po, shumë shqiptarë, udhëtojnë. Unë e tani me punën që bëj, ka njerëz që kanë bërë 12-13 kroqera ndër vite, udhëtime, kanë qënë në 95-96 që udhëtojnë. Kanë gjetur kontakte nga Italia edhe i njohin shumë mirë kroqerat. Pra është një treg, jo vetëm i ri për punësim, por edhe për argëtim, ti thuaj që ne tani jemi familiarizuar. Sidomos së fundmi shqiptarët, sepse kushton shumë më lirë se sa do të kushtonin pushime në këto vëndet Santorini, Ibiza, Palma, që njerëzit i duan shumë. Kjo është ajo avantazhi. Do ta përpi librin tënë, që ne kësi e dhurati kemi në grim, unë të uroj shumë suksese. Faleminderit ju. Kur të udhtohesh andej mes perëndimit, dielli, detit, na mendon ndonjëherë, ishte kënaqësi. Edhe ktheu kur të duash pas për të ndarë. Faleminderit dhe ju, gjithmonë kënaqësi të jem me ju.